20 familje të ballatit numër 21 në lagjën numër 7 të qytetit kanë protestuar paraditën e sotme përpara bashkisë së Durrësit, pasi rindërtimi i objektit të banimit ka nisur mbi themelet e ballatit të shembur nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Duke kërkuar siguri nga specialistët, ata nuk e kanë fshehur frikën mbi mënyrën si po kryen këto punime. Madje shprehen se ballati i tyre u shem pikërisht prej dëmtimeve në themele. Sipër themeleve të vjetra, u shkemi pa me zyver në dërtim pa themel pa gjithë. Ke themel e vjetë, hullën i rjetë teli, edhe hullën betonin edhe marunë, të shqitë nga nga të parë. Dumë një specialist në asjarojmë, si me shlogik, me shkuptim, si me shlogari është bërë kjo. Shqecimi një nësot që kemi ardhë për taku e kryetarë në bashkës, a jo ka fondin i rekve që merë përnari që duke bërë shpije. A i me tamin e ka marë, sigur është duke bërë një barake. Ma atë punimi që ka bo, përsa, unë nuk jam specialist, për përsa shojim, se budalej nuk ka sot, ne pa amë aty folim me zotin që i punat aty, edhe a i u mërziste shumë, kër i theshim, qare duke bo me një grob 2 metrë që më bërë. Kërëtarë duke në këmë, na vinë ekspertët, ta shojin aty e specialistët dhe ta prishin atë. Se ma atë aty unë nuk futëm kurë për jetë, me gjithë se rrimë, me qera gjithë jetën. A i o ndërtim që po bëhet është në palatin tonë, nuk jemi plotësisht të sigurt me atë ndërtim. Pse? Sepse në themelet e palatit të parë që u prish i është betonimi i shtresës fundore. Dhe tashi, po në atë shtresë, si gjithë palatet e tjera që bëjnë rri themeli, ne nuk na është bërë sepse shumë i fortë thanë ata dhe nuk e heqim dot. Ju në qëfar e thana që zbuluat që... Po se i pse aty jetojmë, aty rrimë, po e filmuam, aty vam, aty rrimë, thamë të shojmë kur fillojnë themelet. Kur shofim që po kjo themeli këtu, kjo është i palatit të ndërtus, të parit, me i fjallë, po nuk i që sepse shumë i fort. O, e po mirë, atere ja futen ata, me zhavore, me gure, qaj quen ato gjërat që kanë ata. Kemi protestuar disa herë këtu në shesh, dhe faktikisht na i filluan ndërtimin e palatit. Por, kur vajtëm të shinim si gjithë njerëzë që kryojnë një ide të shofin kër filloj ndërtimi, shojmë betonin e semeleve të palatit, ish palatit egzistur. Qa është kjo? Kjo sa shupa nuk iqe sepse shumë i fort. Tha jo, këte punë e dim neve, ju e dini, po ne të shkim të ankojemi, tha. Ne falim ne nga bashkia që i dha fonde, hapi fondin për zhvillim që u bo palati, por ama, shkojnë ti kontrollojnë tashi, ne këte kërkojmë tashi, shkojnë ti kontrollojnë, të shofin qa ka, se mase, të shofin se si po bëhet palati, se firma e ka marrë, po duhet të kontrollu tashi e firma. Se unë dhejmë sot nuk kam pa, ma asi vend që palatit bëhet pa e i themelet e vjetra. U bon ty palatet tjerë në Durrës, të dy janë bo, janë ngërmu nga 4-5 metra poshtë dhe janë bo themelet. Kështu që nuk di qatë tema, ty më përpare ka qenë burim, ka problema i. Kështu që themelet e vjetra mendimi im duhen heqë. Unë nuk jam kompetente dhe marvesh, po të marrë njerës kompetente i qënë të i kontrollojnë. Banorët kanë kërkuar të adresojnë shqetësimin për këtë problematik të kryebashkiakja Emiriana Sako. Por pavarësisht protestës, bashkia Durrësit nuk ka reaguar ende mbi këtë shqetësim. Pallati numër 21 pritet të ndërtohet me 6 kate për 20 familjet, ndërsa për para shembjes Godina ka pasur 5 kate. Çfarë do të thotë? Se do të ketë familje të tjera që do të strehohen në të njëjtin pallat. Siguria për jetën që sipas banorëve mungon në këtë pikë të punimeve është kërkesa e përsëritur e tyre që nuk po merr përgjigje nga autoriteti vendor.